Protesta e organizuar nga Partia Socialdemokrate ditën e sotme ka quar në tensione të mëdha mes qytetarëve, gazetarëve, por edhe policistë. Të njëjtit kanë hedhur gjithashtu edhe gaz lëcjellës në drejtim të gazetarëve, ku një nga ata gjithashtu edhe është alivanosur. Këto tensione po vazhdojnë që të përcjellin këtë protestë ose këtë aksion i cili është duke u zhvilluar tani për momentin, ndërkaq në lidhje me detajet e tjera të cilat mund të jenë dhe ngjarjet të cilat mund ta karakterizojnë këtë aksion, do t'ju njoftojmë në vijim me pamje të publikuara te Gazeta Insideri. Okay.